Në këtë dhomë të vogël, me këtë zhurm dhe kaq shumë pluhur, fillojnë ditët e Abedin Selimit. Ky gjilanas ka rreth 2 vite që ka filluar të punojë me gdhëndjen e drurit. Nga kjo hapësirë vogël, Abedini ka nxjerr vepra të mëdha nga arti në dru. Këto punime që po shihni, të gjitha janë të bëra nga duart e Abedinit, edhe pse kjo mund të duket e pabesueshme që mund të bëhen nga një person i cili nuk ka më shumë se 2 vite që merret me këtë punë. Dizajnin shka peshev, dhe më thonë, e bëj vetë me dorë, me dalta. Mirë po, shumicën e punës përfundimtarën e bëj me këtë makinën. Shkoj sa ma do gdhendje që jesin dikun definitivet. Për këtë mbështetjen lartë, për shumë, sa kohë është dashur për të nxjerrë modelin? Po, për me nxjerrë modelin, po menon... Për të punuar, për me punu, shkon gjysore, një orë, mund me shku dhe në 2 orë, mirë, prafërsisht, për thamë. Dhe në 2 orë, dhe më thonë, në vëzhë me punu dizajnin, me dalin sa ma mirë. Në këtë dhomë, me ndriçim të pakët, a i vazhdon të punoj pa ndalur, pavarësisht sfidave dhe vështërsive, jo të pakta. Me thonë realisht, senet dvogla, senet tim të akumë punu dhe para luftet, thonën si fmi, po si për shamull ushtyshmi me dy vlezrit e mi, para me qka janë, cili pi bënë më të mira. A ke boti gjithmonë më mirë se ata? Jo, s'moj me thonë ashtu, se e kemë pas janë tretë, ushtyshmi cili për bënë matë mira, me gjithë se këto e ku marru shumë frekë, ato tjerat kanë shku më, ses i te vlasnit tjerë. Abedin Selimi ka për qëllim që së shpejt të filloj punën një tjetër karrike në formën e shqiponjës dy krenare. Besoj që festën e arshme, të 28 nëntorit, me që edhe pëthu shka dy krenoshën, besoj që dhe ta përfundoj për 28 nëntorit. Finalizimin e punës me dru nga Abedini me Shqiponjën dy krenare, presim të shohim për festën e 28 nëntorit.